pas rezultateve përfundimtare, do të na duhet që Kuvendi I Shqipërisë të filloj nga puna e vet shumë shpejt për reformat e BE-s. Pa një parlament të plot, pa kuvendin e plot, nuk është e mundur që të ecet përpara në rrugëtimin tuaj drejt Bashkimit Evropian dhe ka ende mjaft punë për të bërë. Ndërsa në lidhje me pyetjen tuaj të dytë, kjo është edhe më shumë e vërtet në rast se do të ishte pra një marrëveshje për mbajtjen e konferencës së parë ndërqeveritare me Shqipëri. Në qershor. Në rast se do të ndodhë kjo gjë, atëherë puna jo vetëm që do duhet të vazhdoj, por do duhet të përshpejtohet. Dhe jo vetëm nga qeveria, por edhe nga kuvendi I ri I Shqipërisë. Kështu që ne të gjithë do duhet të tregojmë me punën tonë që japim rezultate, duhet të shikojmë të rezultate, po presim pra rezultatin e procesit të apelimet dhe atëherë shpresojmë që Shqipëria të ecë përpara dhe të punoj plotësisht për antarësimin e saj në BE.